Kristi dhe Casey nuk janë më bashkë. Këngëtarja deklaroi se nuk ka më pëlqim për Kristin dhe kjo është arsyeja e distancimit të saj. Mirë po në rjetë, kjo ftohje e papritur e Casey-t me Kristin është vënë re pas hyrjes së Lorencas Ramos në shtëpi. Qenatën e parë që u bë pjesë e formatit, kudo në rjetet sociale shpërthyen thashë themet se ai ishte ishi i Casey-t. Në lidhje me këtë çështje të nxehtë, ka folur së fundmi shoqja e Casey-t. E ftuar sot në një emision televiziv, shoqja e saj ka thënë se ndarja ka ardhur si një efekt i një reflektimi që ka patur vetë Casey. Ajo po ashtu ka hedhur poshtë edhe teoritë se shkak mund të ketë qenë Lorenci. Lorenci nuk ka të bëjë fare, hyrja e tij nuk ka ndikuar. Nuk besoj se ka lidhje, Lorenci është thjesht miku i saj. Ata kanë pasur shoqëri të përbashkët dhe kështu janë njohur, por vetëm miqu shpreh ajo.